Grupin Potok dhe i ka përcjellur këto protesta. Zoti Sheholli, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur në studion e Politikës. Mirëmbrëma, kushtrim. Kishte gojë shumë njerëz atje, mesa i pash nga pamjet dhe nga fotografitë në Grupin Potok. Prej kur i përcjell këto protesta dhe këto organizime tubime të tilla, si kësaj radhe nuk ka pas, më shumë se kanë ardhur nga gjithë anët e Kosovës, por edhe nga gjithanët e Kosovës, se u tha, kështu kishte komente që i ka importuar, i ka sjellë nga Serbia për të dukur që ka. Ka pas edhe prej Serbisë. Por ata kanë hyrë komb prej Jarinës. Janë futur prej Jarinës. I kthehemi kësaj çështje.